Kemë se kam dhe një pyetje tjetër, tek ju për pak kam edhe juristin dhe avokatin Arber Hoxha. Hoxha, besoj edhe ju e keni ndjekur. A ka baza ligjore e gjithë kjo që është bërë dje nga zonja Kalaja, pra për të kërkuar, e cila ka kallëzuar në SPAK tre antarë të gjykatës lartë? Përshëndetje njërë, Emertil, përshëndetje i lejët. Unë pata mundësinë dhe rastën të ndihja, leta që shuajmë të ashtë të qojtër në kallëzim të zonjës Kalaja. Samuel Beke dhe ta kishte zili në kulmin e absurdit. Nuk kemi fare të vëmë një kallëzim në rastin më tipik të fjalës. Nuk është formalisht, nuk është kallëzim, sepse nuk ka një bazë ligjore. Nuk mund të kallëzosh penalisht gjyqtarët e gjykatës së lartës e një vendimarrje e tyre. Nuk të pëlqen, apo në rastin më të mirë nuk të pëlqen, apo në rastin më të keq të ka panikosur si forcë politike. Në këto kushte, pa tjetër që prokuroria e posaçme, së pari dhe gajasen se qeshuri që nga sekretarët që kanë administruar dhe deri të prokurori, që drejtu si prokurorisë posaçme do të shpërndaj, dhe në pas do vendose direkt mos fillim. Këto janë çështjet të cilat besoj që në ditë nxehta të gushtit, kur nuk ka vëmendje të shtuar mediatike, njerëz të caktuar bëjnë kallëzime të caktuara, të cilat formalisht nuk janë kallëzime dhe ligjërisht jo. E pata mundësinë që ta ndiqja se çfarë kërkonte, të pari kërkonte që kanë shpërdoruar detyrën, duke mos dhënë asnjë argument të caktuar. Ashtu si edhe Zoti Beqiri e shpjegoi, kushdo që nuk i pëlqen një vendimarrje e gjykatës së lartë, e cila është gjykata supreme e këtij vendi, mund të drejtohet gjykatës kushtetuese dhe më pas, nëse gjykata kushtetuese rrëzon pretendimet e secilit subjekt, mund të drejtohet gjykatës europiane të drejtave të njerëzit dhe këtu përfundon e gjithë saga gjyqësore. Në këto kushte, ushtrimi i një kallëzimi penal për disa gjyqtarë apo për antarë të trupit gjykues, se nuk të pëlqen vendimarrja ose se të ka panikosur ajo, është në kulmin e absurdit dhe si që thash dhe për mos rënë në përsëritje, pa tjetër që nuk mund as të merret në konsiderat. Me gjitha të unë jam i bindur që në absurdin e tyre, ata dhe ta vazhdojnë, duke vendosur që dhe të ankimojnë vendimin për mos fillim dhe duke shpresuar në një, le ta themi, një lloj presioni politik që mund t'i bëjnë prokurorisë posaçme dhe gjykatës posaçme me këtë kallëzim. Pra edhe ata janë të bindur që ky kallëzim as nuk ka bazë ligjore dhe nuk ka as dhe fakte konkrete. Madje prokuroria e posaçme, nëse do të gjejë mundësinë, mund ta marrë zonjën Kalaja në përgjegjësi penale edhe për kallëzim të rremës, sepse kallëzimi i rremës, nëse përmban pra kallëzimin, nëse përmban të dhëna të cilat nuk i përshtaten realitetit objektiv, pa tjetër që kushdo që ushtron një kallëzim mund të merren përgjegjësi penale edhe për kallëzim të rremës. Pra në rastin më të mirë për të do të ketë një mos fillim, në rastin më të keq mund të ketë edhe një procedim penal për kallëzim të rremës. Pasi të thuash që gjyqtarët e gjykatës së lartë janë të korruptuar dhe gjithçka tjetër, minimalisht kjo bërë shpifje dhe maksimalisht kjo bërë dhe kallëzim të rremës. Hoxha, kjo lloj procedure që kanë ndjekur, pra ky kallëzim që ka bërë zonja Kalaja, nuk është se pengon apo nga ndalëson hetimet e SPAK-ut për 21 janarin, apo jo? Mbase ky ka qëllimi i tyre, por absolutisht që nuk ka më të vogle në lidhje dhe asë që mund të qohet në përmend që të pengoj apo të zvarisë procedimin penal që ka filluar si pas urdrimit tani më të gjykatës lartë për tre subjekte. Vendimarrja e gjykatës së lartë, kam pasur rastin, është për të përshëndetur, të tre antarët e gjykatës së lartë janë ngritur jo vetëm në lartësinë e tyre, po kanë bërë shkencë të mirëfillti juridike në raport edhe me procedurën penale, por edhe në raport me urdhërimet që ata i bëjnë SPAK-ut. Pra është ndër të vetmet herë që gjykata e lartë shprehet zeza mbi të bardhë në mënyrë eksplicite, regjistroni procedimin penal dhe regjistroni për tre emra të caktuar: zotin Berisha si në cilësinë e ish kryeministrit, zotin Basha në cilësinë e ish ministrit të brendshëm dhe zotit Andrea Prenti në cilësinë e drejtuesit të gardës Republikës dhe shikoni dhe gjithë zinxhirin komandues. Pra vendimarrja e gjykatës së lartë është shprehur në mënyrë tepër të qartë dhe i ka lënë detyra prokurorisë posaçme. Prokuroria e posaçme me të ardhur vendimarrja e gjykatës së lartë të bardhur ka regjistruar procedimin penal, ka filluar nga
E Nga qartë. veprimet e hetimore ka marrë zotin Andrea Prendi, pritet që të marrë dhe zotin Basha dhe zotin Berisha, mbase dhe tjetë në shtator, në fillim të shtatorit. Kjo ngjelir për të